Mirëdita dhe mirë se erdhët në Pa Limit. Edhe sot, ashtu si çdo ditë, do të jemi me politikën dhe aktualitetin. I ftuari i parë është Hidajet Beqiri, avokat. Avokat, përshëndetje dhe faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën edhe urimet më të mira për juve. Jam i bindur që do t'ja dilni shumë mirë, sepse keni me të vërtet profesionistë shumë të mirë këtu në këtë podcastin tuaj. Atëherë, ju jeni kundërshtari numër 1 i Sali Berishës dhe Ilir Metës. Po, problemi është, nuk jam si individ, do më thënë, se nuk i duroj dot si individ këta persona, por janë persona që realisht prej një kohe shumë të gjatë, këta kanë qenë në detyra tepër të rëndësishme në Shqipëri dhe që në vend që të punonin në interes të kombit të tyre, të popullit të tyre, në vend që të justifikonin ato detyra të larta që i kanë dhënë shqiptarët, sepse kanë votuar për ta, ata faktikisht e kanë shpërdoruar në mënyrën më skandaloze besimin e popullit dhe i pari, do më thënë, Sali Berisha, e sundoi opozitën e këtij vendi në vitet 90, pastaj e mori pushtetin me ndihmën e agjenturës serbe edhe e bëri Shqipërinë një vend që s'kishe ku ta kapje, do më thënë, nga një vend me një industri të jashtëzakonshme, të madhe, edhe një vend që i kishte thuajse të gjitha gjërat, por i kishte të centralizuara, se ekonomia ishte centralizuar atëhere, dhe në një vend që i shkatërroi të gjitha dhe e çoi në nivelin zero. Përjedhoi, i shkaktoi Shqipërisë dhe shqiptarëve një dëm të pallogaritshëm, jo vetëm në pikpamja, domethënë, e goditjes fatale që u dha në ana psikologjike, por edhe i çoi rrugëve të botës, sepse duke i shkatërruar 535 fabrika, uzina, kombinate, duke i shkatërruar ushtrinë këtij vendi, forcat e armatosura, duke e bërë gjithë industrinë e këtij vendi për skrap dhe duke e shitur, domethënë, në Malin e Zi apo në Serbi, gjithë atë potencial të jashtëzakonshëm ekonomik që ishin vend me gjakun dhe me djersën e shqiptarëve, pra duke i përvetësuar ai dhe banda e tij, atëre shqiptarët u detyruan mbi 2 milione ca shqiptar të emigronin, të iknin nga Shqipëria, ta braktisnin atdheun e tyre dhe ikja nga Shqipëria është bërë me mjete me të vërtet tragjike, sepse donin një jetë më të mirë në Greqi, por duke mos patur viza, duke mos patur letra, shkonin për malet e saj dhe ngelin në dëbor, kush e di sa të vdekur e të ngrirë ka në malet e Greqisë nga shqiptarët, dhe që edhe sot nuk u gjendet ku i kanë eshtrat e tyre familjarët, sikurse nuk mbarojnë të mbyturit në detin Adriatik edhe në detin Jon, duke marrë edhe gomonet e tjera me radhë në sajt kësaj politike vrasësare të Berishës. Kështu që një person i tillë që u bë president i vendit dhe që postin e mori dhe vuri në shërbim të një vendi jo mik të Shqipërisë, siç ishte Serbia, dhe jo mik të Shqipërisë, siç ishte Greqia, dhe i shiti interesat kombëtare dhe më pas pastaja me bashkëpunëtor të tij Ilir Metën, dhe që nuk lanë krim dhe korrupsion pa bërë nga ky, domethënë në këtë vend, me privatizime kriminale, i dhanë naftën e Shqipërisë të huajve edhe vetëm përfituan këta persona, këta dy persona prej saj, i dhanë pasuritë e tjera minerale, krom me tjera të huajve, dhe asgjë nuk përfitoi Shqipëria dhe shqiptarët, veç xhepi tyre përfitoi, që privatizuan në mënyrë kriminale Bankën e Shqipërisë dhe që prej saj edhe prej atyre aseteve që u dhanë falas, domethënë, u dhanë të huajve dhe përfituan vetëm ata, po jo Shqipëria dhe shqiptarët, apo edhe prej privatizimeve të tjera të hidrocentraleve që sot në Shqipëri të paktën vetëm ato 4 hidrocentrale që i mori turku, privati turk, ato, më thënë, i jepnin vit për vit Shqipërisë dhe shqiptarëve uh, 40 milion euro. Dhe këto 40 milion euro mban turku 30 milion dhe 10 milion ende ia jep familjes Berishës edhe familjes së Ilir Metës. Mm -hmm. Kështu që në këtë aspekt, domethënë, lufta kundër tyre është lufta për të uh, për të uh, mbajtur gjallë në kuptimin e mirë të fjalës atë që në këtë vend nuk duhet të sundojë krimi, që krimi duhet luftuar dhe që këto pasuri që këta i kanë grabitur popullit, minimumi t'i kthehen sepse nuk do Shqipëria dhe shqiptarët burgosjen e tyre të përjetshme, se nuk u hyn asnjë gjë në punë nga burgosja e tyre e përjetshme, por në punë u hyn që pasuritë ku i kanë, edhe që i kanë bërë asete dhe që i kanë në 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 bankat e huaja, edhe në bankat e Shqipërisë, të paktën këto pasuri t'i kthehen buxhetit të shtetit, t'u kthehen Shqipërisë dhe shqiptarëve. Kështu që kjo është lufta ime kundër këtyre si ish funksionarë të lartë të shtetit dhe që i kanë bërë dëme kaq të mëdha shtetit. Për këtë shkak, domethënë, edhe si profesionist që jam, si avokat që jam, duke i njohur edhe nga pikëpamja ligjore, edhe nga pikëpamja se kush është provë e të tjera, kam çuar në SPAK për të dy këta persona 25 kallëzime penale për afera nga më të rëndat korruptive, duke filluar nga vjedhja e floririt Krrabës, që e kanë bërë të dy këta persona në 97-ën në mars, Sali Berisha dhe në fundin e vitit 1999 Ilir Meta, gjysmë tjetër të floririt dhe deri pastaj të te vrasjet e Tropojës, posaçërisht tetë vrasjet e Haklajve nga Berisha dhe organizata e tij kriminale për 21 janarin, të cilin tashmë po i vjen, domethënë, i ka vajtur litari në fyt Sali Berishës sepse ia çoi litarin në fyt për t'u përgjigjur si organizator edhe si urdhërues i atyre vrasjeve, asaj masakre të 21 janarit edhe nga Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë, por edhe nga Gjykata e Strasburgut dhe duke vazhduar me aferat e tjera të radhë të, të mëdha me privatizimin kriminal të Armos, me privatizimin kriminal të Albpetrolit, me uh, një sërë privatizimesh të tjera, me vjedhjen e disa bankave, posaçërisht vjedhja e bankës së Shkodrës dhe Tropojës nga Berisha dhe që uh, një, një pasuri e jashtëzakonshme financiare u fut në, në familjen e tij në, në këtë kohë dhe me radhë pastaj për një numër të mhm. konsiderueshëm krimesh të tjera. Besoni se SPAK do t'i çojë këto procese deri në fund, si për Metën ashtu për Berishën? Problemi është që SPAK ishte shpresë e madhe për Shqipërinë, edhe uh, SPAK realisht nuk e filloi keq uh, këtë punë, ua dha këtë shpresë shqiptarëve, sepse më në fund ne pamë në këtë vend që uh, pushtetarë të lartë, ata që ishin të pandëshkueshëm dhe që nuk e imagjinonin dot kurrën e kurrës të vinin në dyert e prokurorisë apo në dyert e gjykatës, qoftë edhe si dëshmitar për të dhënë një dëshmi, lëre më si të pandehur, më në fund u vunë rresht edhe filluan që të të shkojnë edhe të shkojnë edhe me akuza konkrete. Bie fjala, Ai Berishë që bëri 21 janarin, ai nuk nuk pranonte kurrën e kurrës bile uh, ekzekutorët e 21 janarit në vend që t'ia jepte drejtësisë që të t'i hetonte edhe të mbanin përgjegjësinë ligjore për vrasjet që bënë si ekzekutor, nuk e çonte dot veten ai atje se ai ishte urdhëruesi dhe organizatori, po të paktën të linte këta bashkëpunëtorët e tij, të linte ekzekutorët që t'i nënshtroheshin hetimit përkundrazi. Ai i mori grisi urdhrat e arresteve të prokurorisë dhe të gjykatës asaj kohe, duke rrëzuar pushtetin gjyqësor e duke e shkelur me këmbë dhe i dekoroi këta ekzekutorë, madje i mbajti edhe në zyrën e tij, atje në kryeministri me ushqime, me fjetje e me të gjitha, vetëm e vetëm që mos t'i arrestonte prokuroria. Kështu që uh, ky, domethënë, person uh, që ishte i tillë edhe kishte një fuqi të tillë, ky person sot po vete, domethënë, me një këmbë, thotë populli, para SPAK-ut, javë për javë paraqitet atje edhe heq mungesën, sikurse edhe po përballet me gjykimin e parë që i nisi të korrupsionit. dhe që kuptohet në malin e madh të krimeve që ka kryer ai, është thjesht një gjethe ajo e kompletit e kompleksit Partizani, po gjithsesi është një korrupsion shumë i rëndë që tregon se si e ka shfrytëzuar pushtetin. Domethënë, merr një pasuri 500 milion euro që i është e të gjithë shqiptarëve, pasuri kombëtare, kompleksi Partizani, me godinat e me truallin e me të gjitha, dhe ja jep vajzës tij, dhëndrit tij, ja jep vetes tij, dhe uh, me një vendim të Këshillit të Ministrave, duke bërë bashkëpunëtore mjaft ministra të tjerë, duke i futur në krim edhe ata, edhe si pa gjë të keq, sikur ta kishte mallin e vet dhe për këtë ai po përgjigjet, por jam i bindur që do përgjigjet edhe për krimet e tjera. Kuptohet, SPAK më shumë është marrë me të majtët se sa është marrë me ata që janë kryekriminelët dhe që janë dëmsjellësit më të mëdhenj të, të, të këtij vendi, të këtij populli dhe të pasurive kombëtare dhe që janë këto dy familje nga më të korruptuarat e Shqipërisë, familja Berisha dhe familja e Ilir Metës, sepse në duart e tyre janë miliarda dollarë sot që i qarkullojnë ata edhe si para të thata, por edhe asete të ndryshme, posaçërisht vila, hotele pa fund, e patë që vetëm në ana sekuestrimet që u bën për kompleksin Partizani duale 24 asete të ndryshme, toka e vile, ku s'i kishte Saliu dhe familja e tij nga Holanda deri në Athinë të Greqisë dhe uh, këto, domethënë, SPAK uh, po merret faktikisht me, me thërrime, nuk po merret me, me thelbin e, e krimeve në këtë vend, nuk po merret me vrasjet masive që janë bërë në këtë vend, se janë vrarë mbi 10.000 veta, edhe këtë gjak e ka derdhur Berisha me, me bandën e tij kriminale, duke filluar që nga 2 prilli i Shkodrës, tek Marsi 97-ës, tek më pas grushti i shtetit që bëri në 98-ën dhe atje pati të vrarë, edhe vazhdon pastaj vazhdoi me me djegien e gjallë që u bëri njerëzve thjesht dhe vetëm që t'u grabiste shqiptarëve ato edhe për të bërë trafikun e armëve edhe të barutit atje në në Gërdec dhe që 26, domethënë, i dogji të gjallë, edhe 300 e ca të tjerë kanë ngelur sakat sot në në djegjet që pësuan në atë në atë vend atje dhe me radhë pastaj krimet e tjera, mm -hmm. të cilat nuk kanë marrë edhe ende nuk po marrin uh, rrugën e duhur, ndëshkimin e duhur, kurse SPAK-u nuk po ju afrohet këtyre krimeve të rënda, nuk po i afrohet këtyre vrasjeve, nuk po i afrohet, nuk ju afrohet dot grushtit të shtetit të, të 1998-ës të 14 shtatorit, nuk ju afrohet dot edhe s'po edhe po rri ende larg, ka frikë, është tmerruar në 21 janari, akoma nuk po i shkon atje ku duhet, nuk po i afrohet Gërdecit, po merret me Fatmir Mediun, po vetëm me të edhe edhe po mundohet ta shmangi sa të mundet. Shkelzen Berishën që është thelbi i atij krimi me familjen e, e Sali Berishës, i gjithë familja u vërsul në Gërdec që bëri atë krim aq të të shëmtuar sa vrau dhe baxhanakun atje, Saliu edhe baxhanakun e dogji të tijin në atë në atë aferë të rëndë korruptive. Dhe ju me drejt bëni pyetjen pse? Sepse Berisha Meta, paratë e pista të tyre, por edhe organizata e tyre kriminale, e cila ka vrarë, edhe ka vrarë për të bërë korrupsion, se bie fjala vetëm me vjedhjen e, e floririt të Krrabës, atje kush ishin dëshmitarët e kush ishin ata që e muarën floririn e Krrabës, edhe një pjesë e çuan në Zvicër, dhe një pjesë e çuan në Selanik, e një pjesë e çuan në Durrës, dhe që ende sot në Durrës shitet floriri i Ilir Metës atje, katër prej tyre nuk janë sot, nuk rrojnë, u, u ekzekutuan, edhe në moshë të re. Po, nga Ilir Meta, banda e tyre kriminale, Sali Berishës dhe Ilir Metës bashkë. Sikurse, ata që bënë aferën e, e CEZ-it, ai që e bëri, Ilir Meta, dhe që të mos zbuloheshin uh, rrënjët e krimit të tij, dhe paratë që ku i çoi faktikisht ato të CEZ-it edhe floririn e, e Krrabës, që e bëri deri dhe blerje miniere në, në Kongo, apo në, në bankat e, e Kongos me llogari bankare atje, ata ai u përpoq ambasadorin Trep ambasadorin tonë që kemi patur atje në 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 Çeki e zhduku, edhe iku ai, nuk u mor vesh si vdiq, edhe ata që kanë patur dijeni për këto. Sot nuk u gjenden, domethënë, o janë të zhdukur, o nuk u gjenden nuk u gjenden kockat. Kështu që në këtë aspekt duke i ditur këto gjëra SPAK, dy gjëra ka tashme. Ose është i blerë, ose janë frikacak. Dhe këto dyja që po them unë, i ka konfirmuar edhe ambasadorja amerikane kur ishte këtu. Dhe ambasadorja amerikane kur e bëri analizën e SPAK dhe i vlerësoi ato pak arritje, por nga ana tjetër tha, kur nuk i vete në në thellësi këtyre krimeve që i kanë bërë gjemën këtij vendi, këtyre krimeve që realisht nëse ndëshkohen si duhet, edhe në rast se në rast se vemi tek pasuritë edhe tek vjedhjet e rënda të këtyre që i kanë kthyer dhe i kanë depozituar në, në banka të huaja apo i kanë bërë asete edhe në banka të huaja, sepse kur them asete, asete nuk janë pralla ato që në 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 qendër të Londrës, në në pjesën më të pasur të Londrës, atje rreth 1 miliard euro i ka pasuri sot Ilir Meta dhe që i ka vendosur në emra të ndryshëm deri dhe në emra këngëtarësh apo këngëtaresh atje dhe të vihet dhe që t'i marri edhe të vinë edhe të t'i kthehen buxhetit të shtetit dhe të bëhen pasuri për Shqipërinë dhe shqiptarët. Pra, i din këto gjëra edhe SPAK-u i di, por dikush ka frikë, dikush ka përfituar prej prej ofiqeve që i ka dhënë Berisha në kohën e vet, edhe vajza e vet, Argita Berisha, e cila ka bërë rolin e drejtores së kuadrit edhe në prokuroritë e Shqipërisë, edhe në gjykatat e Shqipërisë, sepse ajo emëronte dhe çemëronte, ajo të ngrinte në përgjegjësi, ajo dhe të shkarkonte po të donte dhe i kishte bërë, i kishte vënë rresht gjykatat e Shqipërisë për interesat e familjes saj, të miqve të saj edhe të korruptuarve të tjerë. Kështu që në këtë aspekt këta na shi nderi me nder thonë, na bëri nder që na ka mbajtur në detyrë apo që na hoqi nga Saranda, nga Tropoja, nga Kukësi e na pruri në Tiranë, atëherë unë tani mundësinë kam që t'i zvarris sa më shumë këto procese që janë hapur kundër Berishës, duke filluar me vrasjen e Remzi Hoxhës, me vrasjen e Trebickës, edhe me gjithë këto krime edhe afera tjera që unë ju përmenda juve. Kështu që kjo është arsyeja që SPAK përsëri është i kapur, përsëri është i kapur nga dy gjëra që thash, nga frika ose edhe që janë të korruptuar, që edhe paguhen, edhe për të mos punuar dhe për mos ta bërë detyrën ashtu siç duhet. Por është e përkohshme sepse jemi të bindur që edhe faktori brenda vendit, pra shqiptar po ndërgjegjësohet, po përgjegjësohet, edhe po din me çfarë gjuhe të flasin, dhe ata flasin edhe me rrjete sociale, ata flasin edhe nëpër emisione të ndryshme, edhe në ato që organizoni edhe ju vetë, qofshin edhe këto biseda të tilla e intervista të tilla që ndikojnë për ta ndërgjegjësuar opinionin këtu brenda, plus që Shqipëria në Bashkimin Evropian nuk mundet, domethënë do të jetë në Bashkimin Evropian, por do të jetë duke u vetëpastruar e duke u vetëpastruar derisa të vemi në nivelet e vendeve të tjera dhe nuk do na lejojë askush që të mos i kemi të zbuluara këto krime të rënda që kanë ndodhur, këto afera të rënda korruptive që kanë ndodhur edhe pa i ndëshkuar këta kriminelë që i kanë bërë gjemën Shqipërisë. Ju shpesh flisni për Berishën dhe Metën, por rrallë herë flisni në të njëjtën gjuhë dhe për Ramën. A mund ta konsideroni veten mbështetës të Ramës? Po, jam mbështetës i Ramës dhe nuk e mohoj një gjë të tillë, po pse jam unë mbështetës i Ramës? Jam mbështetës i Ramës edhe debatet më të fuqishme që bëj edhe me disa analistë apo gazetarë apo edhe uh, politikanë të ndryshëm në këtë vend, ajo, domethënë, uh, që unë nuk mundet ta pranoj dhe që nuk e duroj dot dhe aty, domethënë, edhe edhe tonet e zërit i ngre, është kur barazojnë Sali Berishën me uh, Edi Ramën. Nuk ka shëmtim më të madh dhe ju e patë që drejt shëmtimit shkoi derisa degjeneroi në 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 dhunë të tillë të paparë sot ajo protesta atje që nisi si qytetare po përfundoi kriminale sepse gjakosi shtetin jo vetëm sot, po edhe disa edhe një Pak ditë më parë e gjakosi policinë e shtetit, kjo e ashtuquajtur protestë aty në bulevard, kur thonë Rama në burg, Berisha në burg. Kjo është një parullë që e nxit vetë Sali Berisha. Ai do të veri shenjën e barazimit midis krimeve të paimagjinueshme që ka kryer ai kundër vendit, korrupsionit të paimagjinueshëm që ai ka bërë në këtë vend me familjen e vet, që nuk ka lënë cep të Shqipërisë pa e plaçkitur e pa e vrarë dhe e barazon veten me do ta barazojë veten me Ramën. Domethënë, të digjet i thati me të njomin. Nëse e mbrojmë, e mbështesim, e inkurajojmë Edi Ramën, një gjë të tillë e bëjmë, sepse e dimë që në 2013-ën ai e mori Shqipërinë në zero, ishim në faliment dhe e ringriti, ringriti institucionet, të cilat kishin rënë, bëri reformën, realisht e bëri reformën në, në drejtësi dhe që u fut ai procesi i vetingut, të cilin edhe kritikojmë edhe ka vend për kritika shumë të ashpra bile ndaj tij, se nuk e bën detyrën ashtu siç duhet, por gjithsesi e pastroi gjysmën e sistemit gjyqësor nga ata prokurorë dhe gjykatës të korruptuar, të cilët çdo çështje e zgjidhin duke futur duart në xhepat e qytetarëve shqiptarë. Dhe po mos kish gjë xhepi, ti nuk e fiton një dot të drejtën tënde. Dhe në këtë aspekt u bën ndryshime të rëndësishme. Në rast se më parë nuk kishim një ministër që të thirrësh si dëshmitar, jo më që të merresh i pandehur e të vinte në burg, kurse pas 2016-ës që filloi reforma në drejtësi, ne pamë që u vunë rresht ministra deri dhe ish kryeministri që u dha arrest shtëpie apo deri dhe ish president vendi që iu dha arrest në burg që kurrë nuk imagjinohesh dot më parë një gjë e tillë, tregon që ndryshimi ishte jashtëzakonisht i madh dhe pastaj kur pamë që po ky Edi Rama Frutet e punës të cilit ne i pamë në Tiranë, kur e mori Tiranën nga një një vend që sikur ishte zhvilluar një luftë botërore këtu, nga qoskat, nga papastërtitë, nga llumi që kishte mbytur gjithë Lanën e tjera dhe që e bëri një kryeqytet të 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 barabartë sikur ishe në një vend të zhvilluar europian dhe pastaj kur erdhi kryeministër, kështu i bëri të gjithë qendrat e qyteteve të Shqipërisë. Pra u dha tjetër fytyrë kur filloi që të bënte uh, atë infrastrukturë që të ka lezet shpirtin në kuptimin e vërtetë të fjalës, sepse Nuk vinim dot në Berat se s'kish rrugë, nuk vinim dot në Pogradec sepse ishte rruga për faqe të zezë edhe mbytur me me qoska i kishte humbur vula liqenit ishte bërë vetëm baraka edhe WC dynjaja apo uh, lumin e Vlorës që që e, e ka bërë atë rrugën e lumit Vlorës që askujt nuk ia merrte mendja, sikur edhe edhe sistemi centralizuar të ish diktaturë, nuk mund të arrinte dot të bënte atë atë rrugë që është bërë dhe që të nxjerr në Qeparo nga Vlora, apo edhe mjaft ndërhyrje të tjera. Vinim do të vinje me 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 kuaj në në uh, veriun e Shqipërisë në Vermosh, por tani makina atje dhe mjetet e tjera dhe infrastruktura rrugore është bërë deri në kufi që kemi atje me Malin e Zi, apo Valbonën që nuk e shijonim dot, edhe e çoi rrugën në Valbonë, sikurse çoi rrugën në Theth, e tjera me radhë. Pra, ndryshimet janë të jashtëzakonshme dhe kush ka sy, i shikon dhe Nuk e shkriti zeri smur. Nuk nuk ka gjë më të madhe për një vend që nuk vinin as 100.000 turistë kishim, po edhe ata që vinin do t'i vrisnim në Theth e nuk do i gjendeshin eshtrat më se do i grabisin hajdutët e Shqipërisë sepse s'kish as rend asgjë. Sot vijnë 13 milion turistë nga e gjithë bota, është bërë aeroporti i Rinasit që kish vetëm 3 fluturime në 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 muaj, Edhe është bërë tashmë që vetëm kush nuk ka sy ta shikojë atëherë të tëra këto janë arritje të jashtëzakonshme dhe një njeri i tillë, pra një burrë shteti i tillë që arrin të ndërton marrëdhënie të tilla ndërkombëtare, sa bëhet Shqipëria kaq e vogël, një vend kaq i vogël në këtë pjesë të Ballkanit Perëndimor, sikur është një superfuqi në kuptimin e vërtetë të fjalës diplomatik, Sepse merr edhe drejton sigurimin e, e, e OKB-s atje, Këshillin e Sigurimit, apo që drejton OSBE-n, një vend i vogël siç është Shqipëria, apo që bën një politikë të tillë të jashtme sa gjithë kryetarët e shteteve të botës, 48 ishin ata që vijnë e bëjnë samite në Shqipëri sepse e konsiderojnë vend stabil, vend me me kushte, vend të qytetëruar, vend uh, që vetëm afron mirësi, uh, afron uh, afron uh, mikpritje e tjera me radhë, të gjitha këto duhen vlerësuar te ky njeri dhe prandaj edhe duhet mbështetur. Dhe prandaj edhe i hapi të gjitha kapitujt për në Bashkimin Evropian, tre i mbylli dhe që brenda 2027-ës do t'i mbylli të tjerat me qëllim që në 2029-2030 Shqipëria të bëhet vend i Bashkimit Evropian. Çfarë tjetër duam ne nga një kryeministër? Mm -hmm. Apo duam kryeministrin t'i themi Edi Ramës tani, ti je baraz me Sali Berishën sepse nëse Saliu bëri 21 janarin dhe vrau, ti s'ke vrarë një zog. Ti do ndëshkohesh sot e do quhesh baraz me Saliun, sepse ti nuk i do gjithë gjallë njerëzit atje në Gërdec. Edhe derisa nuk e djegur njeri atje, nuk je normal. Atëherë ti nuk je normal se s'ke vrarë Remzi Hoxhën. Nuk je normal se nuk vrave uh, Sokol Olldashin, nuk vrave uh, Trebickën, nuk vrave prokuror Hanën, atje thjesht dhe vetëm që të mbyllje krimin tënd për për zhdukjen e Remzi Hoxhës. Nuk vrave 200 djem atje të, të Tropojës, 8 prej të cilëve vetëm në një familje, në familja Haklaj e tjera. Nuk e grabitur ti, nuk nuk privatizove ti hidrocentralet t'ja jipje turkut apo naftën t'ja jipje kinezit e tjerëve me radhë kujt ja dhe industrinë naftës e tjera me radhë. Atëherë, për këtë do vihet shenjë e barazimit, kurrën e kurrës. Prandaj dhe e mbështesim dhe duhet ta mbështesim Edi Ramën pikërisht për këto gjëra edhe e konsideroj, domethënë, e konsideroj normale, e konsideroj detyrë atdhetare, detyrë shqiptare që ta mbështesim. Por jo të gjithë e mbështesin, qytetarët janë dita e 55 që protestojnë kundër Ramës, edhe kisha një pyetje tjetër të lutem. Kur bëni akuza të tilla për Berishën dhe Metën, ku bazoheni? Bazohem në prova, bazohem në fakt dhe këto nuk i them rrugës, po sikurse u thash juve, i kam thënë atje ku duhet në SPAK, mm -hmm. edhe kam formësuar dosje për të gjitha këto që u thash juve, kam formësuar dosje dhe janë proces hetimor këto në SPAK-u. Pra, formësova dosjen e 21 janarit, e çova ku duhesh, e fituam gjyqin, isha avokat i familjeve të 21 janarit në kolegjin penal gjykatës lartë, sepse SPAK-u nuk e filloi çështjen penale, ma refuzoi, e hodhi poshtë kallëzimin që bëm dhe e çuam në shkallë të parë të gjyqësorit atje gjykatës posaçme na i hodhi poshtë, e çuam në apel na i hodhi poshtë, kolegji penal i gjykatës lartë i prishi tëra këto vendime i thot SPAK-ut hetoje, e sepse uh, është një krim shtetëror edhe çoje deri në fund të dhe të tëra çështjet e tjera edhe për vrasjet e Tropojës nuk janë akuza këto që hidhen rrugës, po kam formësuar dosjen duke thënë cili është roli i Sali Berishës në këto vrasje, cili është roli i të tjerëve, kush janë të tjerët që kanë bërë ekzekutimin e tyre, edhe ça lidhje kanë patur ata me Sali Berishën e tjera me radhë, me prova, me fakte, me dëshmitar, me tjera. Të gjitha pa përjashtim, nuk i kam bërë me, me shpifje, nuk i bëj me hamendësime, por çdo gjë që e them, e them dhe e dokumentoj me dosjen përkatëse. Dhe dosjet janë faktikisht sikurse ju thash në SPAK. Pra nuk janë akuza të pabazuara, nuk janë akuza në erë, nuk janë akuza politike, siç bëjnë këta, që thonë Rama është i korruptuari më i madh i shekullit. Rama po shet Shqipërinë e tjera me këto, janë pralla që nuk i dëgjojnë edhe edhe tallen edhe fëmijët e kopshit me këto, jo me ata që kanë një logjikë, sepse logjika më minimale është e ka shitur Shqipërinë, po merre dosjen, formësoje, qëndise me prova e tjera, çoja SPAK-ut dhe SPAK-u do hetoj. Merre dosjen e uh, korrupsionit që paska bërë me, me tjetër kend, formësoje, çoje atje të marrësh përgjigje. Kështu që siç po marr përgjigje unë për dosjet e tjera, siç mora për kompleksin Partizani, siç mora përgjigjen për uh, njërën nga, nga krimet për pastrim parash. që i bëra Monika Kryemadhit dhe Ilir Metës për ato operacionet e famshme të tyre që 289.000 euro vetëm që të rregullonte surratin e vet Monika edhe veglat e, e Ilir Metës harxhohen, i harxhohen, i merren buxhetit të shtetit e tjera me radhë dhe që janë proces tani dhe po hetohen edhe po gjykohen për këto krime, kështu të bëjnë dhe ata tjerë që mund të kenë për Edi Ramën e tjerët. Kështu që në këtë aspekt e kam fjalën, nuk jam njeri i fjalëve, nuk jam njeri i shpifjeve, po jam njeri uh, i profesionit, të cilin e respektoj në maksimum dhe e di kush e shkrin dhe kush nuk është. Ndërsa për ata që më thatë për uh, protestën, ky vend ka halle dhe është e vërtetë. Pse? Nuk e mohoj dot as unë dhe askush tjetër që pagat ende janë të ulëta. Që ende në Shqipëri pensionet janë qesharake të këtij vendi dhe ka probleme në këtë drejtim, që çmimet janë të larta, edhe që ka probleme në këtë fushë, e tjera me radhë. Por të gjitha këto i zgjidh i zgjidh protesta e cila nuk i thotë qeverisë, jep dorëheqjen, edhe Rama në burg e Berisha në burg, nuk vë shenja të tilla barazimi, mm -hmm. por i thotë qeverisë korrigjoji këto gjëra, edhe i thotë qeverisë korrigjo shërbimet, edhe një protestë e pastër qytetare jep dhe reflektime, se bie fjala, qytetarët shqiptarë ankohen sot për problemet e pronësisë, që nuk po kompensohen, ose nuk po i fitojnë të drejtën e pronësisë, megjithëse letrat i kanë, edhe sorollaten nëpër agjencinë e trajtimit pronave, apo në kadastër, e të tjera. Por ata që kanë sy, menjëherë edhe vesh që dëgjojnë, ata menjëherë e panë reflektimin në këtë aspekt, qysh dje, del ministri i drejtësisë edhe thotë, drejtori i përgjithshëm i agjencisë trajtimit pronave, ditën e mërkurë, çdo ditë të mërkurë, me gjithë stafin e vet që merret me këtë punë, do presi gjithë qytetarët e këtij vendi që kanë probleme të kësaj natyre, që kanë ankesa të kësaj natyre dhe do zgjidhen problemet. Ditën e enjte thotë problemet e kompensimit, kur nuk është kompensimi i, i, i drejtë. Dhe këto korrigjojnë në qeverisje, këto japin efekte. Të tillë njerëz, të tillë qytetarë që bëjnë kërkesa të tilla, domosdo do marrin përgjigjet e duhura, por kur ti fut agjenda politike në protestë, e kur ti thua që barazon kryekriminelin me viktimën, i bën bashkë të dy ata të thatin me të njomin, kur ti thua t'japi uh, ngrihesh edhe merr arkivol në, në protestë, apo bën hallvën në protestë, apo gjakos gjashtë policë e vret shtetin sot, e gjakos shtetin tënd sot atje në, në atë protestë, ata 150 vetë sa ishin sot, Këto janë akte kriminale që nuk i duron një popull i tërë dhe kupton që këtu ka tendencë edhe kjo tendencë, domethënë, është e inskenuar, është e hartuar, është e paguar dhe vazhdon të paguhet në qarqe që duan një luftë civile në Shqipëri, që duan një 97 tjetër në Shqipëri. Atëherë, me këtë lloj proteste nuk mund të pajtohen Shqipëria edhe shqiptarët. Nuk ngatërrohet këtu kërkesat që unë kam sociale, ekonomike e të tjera me agjenda të renda politike që t'iki ky, sepse një kuvendi im që janë aty 2000 veta, këta 2000 veta do zgjedhin qeverinë teknike. Po këta 2000 veta janë lagja, e kam thënë unë një lagje e vogël e Laprakës. Një lagje e vogël e Laprakës. Po gjithë Lapraka, Po gjithë kryeqyteti i Shqipërisë që janë për qeverisjen, ça do bëjmë ne, do ecim në gjurmët e këtyre 200-ve, sado të fuqishëm të jenë këta, në asnjë mënyrë. Në fund të fundit, demokraci do të thotë votë. Në rast se ti pretendon që kanë ndryshuar raportet në këtë vend, Formo partinë politike, dil në zgjedhje, mate forcën tënde, merr votat e popullit na qeveris. Erdhën zgjedhjet e pushtetit vendor. As as një vit nuk ka ngelur, 9 muaj. Pas 9 muajve kemi zgjedhje. Provoje veten tënde. Fito edhe dil. Por nuk mund të diktojnë dot, qoftë edhe 50.000 veta, të diktojnë 1 milion që ka kryeqyteti i Shqipërisë apo 3 milion shqiptarët. Jemi kundër neve rrëzimit të qeverisë, ne të tjerët, populli masiv, domethënë jemi kundër. Atëherë ne do vemi te kjo pakica, ne do vemi tek Hamasi i Saliut që gjakos. policët edhe shtetin, në asnjë mënyrë. Kështu që protesta tani ka degjeneruar dhe protestën momentalisht e kanë marrë në dorë agjenturat e huaja që po luajnë me të, të cilat nuk duan zhvillim turizmit në Shqipëri, të cilat nuk duan që Shqipëria të futet në Bashkimin Evropian dhe prandaj e bëjnë pikërisht në kulmin e sezonit, sezonit të turizmit dhe po jep pasoja. Ky veprim që ata uh, po bëjnë, po jep pasojat negative dhe ndaj elementëve të tillë kurrën e kurrës nuk duhet nuk i ngatërrojmë neve me me qytetarët dhe me protestat qytetare. Cila është dosja që duhet hapur urgjent nga SPAK? SPAK urgjentisht duhet të çojë në gjyq sepse e ka gati krimin e rëndë shtetëror të Sali Berishës me 21 janarin. Urdhëroi vrasjen e qytetarëve shqiptarë, vrasjet masive dhe masivisht u qëllua. 4 ngelën të vdekur, 70 e ca të tjerë ngelën të plagosur rëndë, sepse për fatin e tyre edhe i ndihmoi Zoti nuk e muarën plumbin atje ku e muarën ata katër që vdiqën. Kjo masakër shtetërore që u bë kundër demokracisë, kundër lirisë së fjalës, duhet të marrë ndëshkimin e duhur dhe që tregon atë që çfarë bën një njeri i papërgjegjshëm kur vihet në krye të shtetit. Domethënë, ai vjen që t'u vijë në ndihmë qytetarëve, që t'i progresojë ata, që ta zhvillojë vendin, ekonominë e tjera me radhë dhe që ta bëjë vendin të lulëzuar në kuptimin e vërtetë të fjalës, ta bëjë vendin europian, ta fusin në Bashkimin Europian. Në vend të këtyre urdhëron që për të bërë unë korrupsionin e lehtë, sepse ju u ngritët kundër korrupsionit Ilir Metës që u zu me presh në dorë me 700.000 euro në dorë të vjedhura, edhe pse u ngritët ju kundër kësaj unë u vras. Domethënë, ky është monarku jonë i, i, i plotfuqishëm, ky na i paska në dorë neve, që edhe na vjedh, edhe na grabit, edhe na vret. Kështu që në këtë aspekt, ky krim duhet dënuar i pari, duke u dënuar ky krim i 21 janarit dhe duke shkuar në burg të përjetshëm Sali Berisha për këtë krim të rëndë që ka bërë, atëherë SPAK-u duhet vazhdojë edhe me të tjerët dhe pastaj ky vend do qetësohet, ky vend do fillojë të paqtohet. Në këtë vend do fillojnë të vijnë edhe ata që kanë ikur nga politikat e mbrapshta antishqiptare, çfarrosëse të atij sistemi të kalbur që ndërtoi Berisha me kompaninë e tij. Ku ndodhen sot hetimet për dosjen Haklaj? Është një dosje që të paktën ka 3 vjet që po po vazhdojnë hetimet dhe janë bërë goxha hetime, por foleja e grenzave, siç u thashë juve, është e rrezikshme, edhe këtë rrezikshmëri e ka më shumë familja Berisha dhe Berisha si urdhërues i tyre. Kuptohet, ka dhe vështirësitë e veta, se një pjesë e ekzekutorëve nuk janë më në jetë sot, sepse edhe ata kanë ngrënë plumbin edhe kanë shkuar me të shumtit në, në shenjë hakmarrje, por çështja po hetohet dhe në dijeninë time, edhe si avokat i familjeve Haklaj, dy procese të mëdha që janë hapur në këtë drejtim dhe që po bën hetime SPAK, janë thuajse drejt drejt zbardhjes së plotë, sepse ata që kanë qenë dëshmitarë okularë dhe ata që kanë kanë patur prova qoftë edhe të të paditura më parë, por që i kanë ruajtur derisa të vinte një ditë e mbarë që të ndëshkohej krimi, se s'kishin besim në kohën që Berisha ishte në në pushtet dhe që ende nuk ish bërë reforma në drejtësi, tashmë i kanë dorëzuar në SPAK, edhe këtu kam parasysh sidomos dëshminë për vrasjet e Tropojës të disa dëshmitarëve okularë, po njërit posaçërisht, i cili ka ardhur dhe ka qenë, domethënë i ka parë vetë ngjarjet dhe që ka ardhur nga Franca dhe që tre ditë me radhë, domethënë ka dëshmuar aty në SPAK, faqe të tëra, kam parasysh 139 faqet kompjuterike të të. Deklarimeve të hollësishme me prova jo me fjalë rruge të ish bodyguardit të Sali Berishës, Izet Haxhisë, i cili i ka parë vetë, domethënë ngjarjet edhe i ka përjetuar vetë dhe ku në disa prej tyre ka marrë ka qenë edhe i urdhëruar të marrë pjesë vetë në to dhe mbi të gjitha pastaj motrat e katër vëllezërve Haklaj dhe motrat e dy vëllezërve të tjerë Haklaj që janë kushërinj të parë të Cenit e Sokolit në ana tjetër këtej, për orë të tëra e kanë furnizuar SPAK me materiale të mirëfillta hetimore provash që thuajse është një po zbardhet edhe që do të marrin ndëshkimin e duhur. Ndërkohë ti je edhe avokat i Bleona Matës. Si qëndron e vërteta? Po është gjallë. Ajo ka ngelur, po ajo ka ngelur një edhe po ngel një mister. Një mister të cilin faktikisht e futi papërgjegjshmëria e organeve të drejtësisë në kohën që ndodhi ky krim, jo vetëm papërgjegjshmëria, por edhe ajo fryma e kohës së atëhershme që merreshin në konsideratë thashethemet, shpifjet, merreshin në konsideratë llafet e rrugës dhe që bën pastaja që kriminelët të fshiheshin edhe që të mos zbuloheshin në kohën e duhur, duke e bërë e duke e rënduar ditë për ditë e më shumë atë enigmë. Në fakt ajo është një, domethënë është një krim i shëmtuar, i cili është veshur gjoja me petk moral, edhe gjoja është marrë për motive morale, për t'u hequr nga familja, por faktikisht është një version që kanë rënë pre ata që e kanë bërë një gjë të tillë, se e vërteta është krejt ndryshe dhe nëse ajo ende edhe sot nuk po zbulohet, përsëri ajo papërgjegjshmëri dhe ajo punë që nuk u bë në fillim që sa ndodhi ngjarja edhe me me ata njerëz që dyshoheshin që kanë bërë këtë krim, që të merreshin nën përgjegjësi penale, edhe që të përdoreshin të gjitha mjetet e duhura moderne hetimore që ta zbulonin të vërtetën, ajo frymë po vazhdon për fatin e keq edhe sot, edhe e pasojnë topin herë tek policia, dhe e pezullon prokuroria e Kukësit, pastaj prokuroria e Kukësit ia çon SPAK-ut se thotë është një akt thotë rrëmbim personi edhe që janë përzier një grup i strukturuar kriminal dhe është në kompetencën tuaj dhe pastaj SPAK-u përsëri ia çon topin prokurorisë së Kukësit, po problemi është që Është një ngjarje që e ka një fund dhe ajo do zbulohet si është e vërteta, sepse e vërteta është me të vërtetë e hidhur. Ë kur them e hidhur, kam parasysh faktin që pjesëtarë të familjes janë ata që e kanë bërë këtë krim, pra janë brenda familjes dhe që e kanë bërë këtë krim, por dhe që e kanë për detyrë tashmë edhe që të zbërthehen dhe ta thonë të vërtetën. Ë kuptohet ne po luftojmë në këtë aspekt, po luftojmë edhe me mjete të tjera, duke thënë që nëse do të zbulohet kjo e vërtetë, do të zbulohet nga organet e prokurorisë, edhe nga policia e shtetit me ndihmën e saj, po edhe të faktorëve të tjerë ligjzbatues që bashkëpunojnë me Shqipërinë të këtyre vendeve fqinje, atëherë autorët e tyre për këtë rrëmbim që kanë bërë e kanë dënimin deri në burgim të përjetshëm. Nëse ata do të e duan veten, i duan familjet e tyre, edhe nuk duan të dergjen në burg të përjetshëm, e kanë mundësinë ende sot që të thonë të vërtetën, të vetëdorëzohen edhe maksimalja e dënimit për ta mundet të vejë deri në 3 vjet burg. Kështu që në këtë aspekt në tëra metodat edhe po i përdorim edhe punën e luftën po e zhvillojmë që e vërteta të zbardhet. Cila është prova më e fortë që keni sot në dosjen e Bleonës? Problemi është që uh, janë katër dëshmitarë okularë ndaj të cilëve ka ngelur përgjegjësia edhe që duhet ta zbardhin të vërtetën. Në rast se nuk u arrestuan në atë kohë, apo u mbajtën pak ditë dhe u liruan, ata gjatë kësaj kohe janë mbajtur nën përgjim një pjesë e tyre dhe ka të dhëna, domethënë që e ndihmojnë procesin, sikurse njëri nga ata që u dyshua edhe dyshohet se është ekzekutor, e ka të përsëritur rastin se ka bërë dhe rrëmbime tjera personash, pavarësisht që ai ka dalë si i sëmurë psikik tashmë, po gjithsesi edhe ndaj tij po veprohet që të të merren të dhëna të duhura, plus faktit që dihen lëvizjet që ka bërë, dihen lëvizjet që janë bërë deri në Vlorë, edhe kush është i implikuar në këtë drejtim, çfarë makinacione janë përdorur dhe ku është çuar e tjera me radhë. Por edhe këto janë disa, domethënë, prova që po e ndihmojnë faktikisht organin e akuzës që të vazhdojë edhe më tej edhe të thellohet edhe më tej në hetimin e kësaj çështje. Mhm. Ndërkohë kemi edhe një një çështje tjetër që SPAK dërgoi për gjykim Ervis Martinaj bashkë me grupin e Shkodrës. Por Ervis Martinaj ka 3 vite që rezulton i zhdukur. Si është e vërteta, besoni se e kanë vrarë apo jeton? Problemi është që uh, një person që nuk gjendet në një kohë të caktuar, ai duhet me kërkesë, pra familjarët e tij t'i bëjnë kërkesë gjykatës edhe të shpallin zhdukjen e tij, por jo thjesht dhe vetëm zhdukjen e tij, po një i zhdukur me vendim gjyqësor konsiderohet i vdekur. Edhe në një rast të tillë, Ai mund të ketë bërë krimet e dynjasë, po çështja pushohet sepse s'kemi autorin, e kemi të vdekur autorin dhe nuk mund të ngrihen akuza ndaj personave të vdekur. Kështu që në këtë drejtim, fakti që SPAK e çon çështjen për rigjykim dhe ndaj Ervis Martinajt rëndojnë një sërë akuzash të rënda dhe që sot në kërkesën që i është dërguar gjykatës së posaçme mhm. gjyqtarit seancës paraprake për të vlerësuar që a janë të plota apo jo hetimet, për të vlerësuar edhe po qenë të plota hetimet, ta kalojë çështjen në gjyq themeli për të marrë ai grup uh, kriminal dënimin e merituar, apo në rast se nuk janë të plota hetimet, të plotësohen e t'i rikthehet uh, përsëri organit të të SPAK-ut për të bërë hetime të mëtejshme, pra fakti që është çuar çështja në në për gjykim do të thotë që nuk mund askush të flasi me kompetencë e të thotë që e kanë vrarë ose e kanë zhdukur ose është gjallë, nuk e nuk askush nuk e thotë dot një gjë të tillë. Po gjithsesi ai në pikëpamjen ligjore, në pikëpamjen faktike të sotme, nuk mund të konsiderohet i vdekur. Çdo aludim mund të bëhet, aq më shumë kur kemi raste të praktikës gjyqësore, të shumta madje raste kur uh, Është thënë që e, e kanë vrarë, i është treguar edhe ku e ka varrin, por që e paska gërryer lumi, edhe ka ardhur problemi pas shumë vitesh, ka qenë i gjallë, edhe ka dalë i gjallë, edhe s'ka qenë i vdekur. Kështu që edhe sot, sidomos me mjetet uh, që ekzistojnë në fushën e mjekësisë posaçërisht, njerëz të tillë të botës krimit kaq të fuqishëm i kanë të gjitha llojet e mundësive që të bëhen të tjerë njerëz me identitet tjetër, madje edhe me gjak tjetër, madje edhe që të, të harrojnë edhe vetë ata ça kanë qenë e ça kanë bërë, edhe të dinë nga ajo ditë që bëhet operacioni e këtej se ça po bëjnë dhe që jetojnë në vende të ndryshme. Kështu që në një në këtë aspekt e kam fjalën, nuk mund të themi që ai ka vdekur. Nuk mund ta themi kurrën e kurrës një gjë të tillë. Pavarësisht. Se çfarë provash direkte apo indirekte dalin, qoftë nga familjarët apo qoftë edhe nga dëshmitarë të tjerë, që thonë e vranë këtu dhe e hodhën në det, edhe që ai s'gjendet më tani edhe është e sigurt që nuk gjendet më një person i tillë, të gjitha këto janë hamendësime derisa aludime derisa derisa ai, domethënë, të të konsiderohet si i vdekur me vendim gjyqësor të formës prerë. Mm -hmm. Tani unë kam dhe një pyetje të fundit për juve. Pas kaq shumë vitesh që merresh me hetime, si avokat dhe me gjëra të tjera, a, a keni pasur ndonjëherë frikë për sigurinë tuaj? Në fakt, frikë nuk, nuk e njoh frikën, jo në aspektin e trimërisë, domethënë që jam trim i madh e tjera me radhë, por në jetë, edhe jetën e kam, domethënë, të mbushur me, me një aktivitet jashtëzakonshëm, e kam filluar të paktën edhe do ta konsideronja tamam si karrierë politike, se Minimumi, domethënë moshën 17 vjeç, të bëhesh sekretar rinie në atë kohë i një rrethi të tërë siç ish rrethi i Fierit, apo të ishe në byronë e Komitetit Qendror të Rinisë në moshën 19 vjeçe, që gjithsej 13 veta ishin në gjithë Shqipëria të zgjedhur në të, apo drejtor ndërmarrje me 600 e ca punonjës, 21 vjeç, apo 28 vjeç kryetar gjykate nga më të suksesshmit asaj kohe, dhe këtë e them pa patur frikë që të, të mos tregohem modest, pra të gjitha këto pa përjashtim dhe gjatë gjithë jetës time i kam besuar vetëm asaj që puno me ndershmëri, puno me përkushtim, shtetin respektoje, ligjin respektoje në maksimum, mos fut dorën në xhepin e tjetrit kurrën e kurrës, as në xhepin e shtetit dhe të askujt, dhe nëse punon me një pastërti të tillë, kjo të bën trim dhe kryetrim, dhe nuk do t'ia dish më ekziston njeri në këtë botë tjetër, apo nuk ekziston, dhe nuk e njeh në rastin konkret as frikën dhe asgjë tjetër. Pastaj po u tregoj një gjë që është një çikëz edhe kështu me pak humor, por nejse uh, do kuptohet uh, thelbi i asaj që dua të them. I thanë një kaçaku, ishte nëpër shpella rrinte ai, edhe zhveshur e bërë e tjera me radhë, edhe i thonë një ditë prej ditësh, i thonë, or po si s'ke frikë ti që rri andej nëpër këto shpellat, njeri i egër, nëpër tu, në këto zgavra e tjera me radhë. Andej ka ujqër e ka këtu plot gjëra. Nuk ke frikë? Dhe ai u tha, po frika unë jam, tha, kush është, kush është frika? Ju nga mua keni frikë, tha. Nga kush keni frikë? Kështu që unë them, jo se kanë frikë nga mua, po kanë frikë ndershmërinë, kanë frikë përkushtimin, kanë frikë profesionalizmin, kanë frikë ligjin, sepse po e zbatove mirë këto edhe të dish të sillesh ndaj tyre, pra ti je që ua imponon të tjerëve frikën dhe s'ke frikë nga ata. Zoti Hidajeti, të falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Kënaqësi për mua dhe unë ju uroj juve shumë sukses edhe e drejtuat me kompetencë vajzë e re edhe jam i bindur që do të ecni shumë mirë. Suksese ju uroj. Shumë faleminderit. Tani jemi në lidhje direkte me Taulant Mukën. Zoti Taulant, përshëndetje dhe faleminderit që pranove të jesh pjesë e emisionit. Lorina, faleminderit për ftesën edhe kënaqësi. Para kuvendit po zhvillohet një protestë qytetare kundër sistemit politik 36 vjeçar. Ju keni qenë për një periudhë të shkurtër pjesë e qeverisë socialiste. Si e gjykoni sot këtë protestë? Në radhë të parë duhet kuptuar, meqenëse përmendët edhe prezantimin tim, që unë këtë shuplakë që shoqëria ja ka dhënë, po ja jep shtetit ose sistemit antishtet të 36 viteve, ja kam dhënë 8 vite më parë. Dhe jam shumë i lumtur që shoqëria reagon tashmë për ditën e 54 që nuk është parë asnjëherë në Shqipëri, më por edhe në shumë vende të, të botës. Protesta e sotme ishte e bukur, ishte e bukur sepse e, nga shumë grumbullime që janë bërë para kuvendit, kjo e sotmja ruajti qetësinë, kishte durim, Dhe pikërisht kjo qetësi dhe durim zhveshi shtetin, i cili i cili reagoi me dhunë. Pra e nxori mhm. lakuriq sistemin 36 vite, si se kryeministrin, qeverinë, që e ka trajtuar shoqërinë me me domethënë shikon shoqërinë si armik dhe jo si një njerëzit cilëve duhet t'ju shërbej. Dhe pikërisht ky ishte mesazhi i ditës sotme, ishte një protestë që e nxori edhe një herë lakuriq, sikurse e ka nxjerrë në 54 ditë, një qeveri, një klasë politike që nuk i përgjigjet qytetarit, një klasë politike që e shikon qytetarin jo si një, si të thuash, si një hapësirë që duhet i shërbej, por si një hapësirë që duhet ta godasi, dhe kjo ishte një pasqyrë shumë e bukur sot e kësaj gjendje që na ka mbajtur peng për 36 vite si shoqëri. Organizatorët e protestës pretendojnë se është koha për një brez të ri, që të marrë përgjegjësi dhe të sfidoj klasën tradicionale politike. A mendoni se të rinjt kanë sot potencialin dhe organizimin për të sjellë ndryshim real në politikën shqiptare? Duhet kuptuar që ndryshimi ka ndodhur. E ndjen në çdo qytet, e ndjen në çdo shtëpi, e ndjen në diasporë, pra gjithë njerëzit po reagojnë. Tashmë njerëzit janë të lirë, nuk kanë frikë të evidentojnë problemet, nuk kanë frikë të kërkojnë nga shteti përgjegjësi, llogaridhënie, ju e patë edhe në Përrenjas, ku nuk kishte ndodhur për shumë kohë, pakën me sa di unë, që qytetarët të ishin bashkuar në shesh, jo pak, po shumë, për të kërkuar llogaridhënie për ndryshimet që po bëhen me Bashkinë e Përrenjasit. Pra, sot qytetarët janë të lirë dhe këtë solli edhe pikërisht ky reagim që erdhi kryesisht nga rinia, që janë rritur si qytetarë të lirë, janë rritur me internet, janë rritur duke parë botën se çfarë ofron dhe kërkojnë që shteti të përgjigjet me një monedhë, me të njëjtën monedhë, me të njëjtin standard që Europa përfaqëson. Duhet kuptuar që protesta e ka sjellë ndryshimin, edhe unë gjithmonë edhe në artikulimet e mia të fundit shprehem që duhet mendojmë drejt së ardhmes. Pra ne i kemi zbrasur të gjitha ato energji, si thua, negative të akumuluara në 36 vite, ku i evidentojmë të gjitha problemat dhe simptomat e sistemit 36 vite anti-shtet, tashmë duhet të shojmë drejt së ardhmes ku njerëzit e mendjes, njerëzit profesionistë, intelektualët, duhet të mblidhen, të rrajnë mendime, të diskutojnë se si mund të arrihet ndryshimi dhe për të sjellë një qasje të re në shoqërinë shqiptare. Sigurisht që shteti shqiptar i ka të gjitha mundësitë për të qenë një shtet i standardeve evropiane, nuk i mungon forca profesioniste, sigurisht duhet ta kishte shumë më shumë po të ishin bërë investimet e duhura në 36 viteve. Ka edhe një diasporë shumë të fuqishme, si për nga mendimi, si për nga zhvillimi profesional, që gjithashtu mund të vihet në shërbim shoqërisë në rast se shoqëria di ta përdor sikurse vendet e tjera bëjnë, dhe sigurisht të ndalojnë këtë pengmarrje që i ka ndodhur shtetit nga njerëz analfabet lidhur me krimin në të gjitha institucionet dhe në drejtimin e qeverive në këto 36 vite. A mendoni se partnerët ndërkombëtar po favorizojnë stabilitetin politik dhe kur ka pakënaqësi të forta qytetare? Unë nuk do thoja, duhet kuptoni që kjo protestë solli një ndryshim shumë të madh. Fillimisht pati një reagim të zonjës Kos, e cila nuk ishte shumë e mirë pritur nga shoqëria shqiptare, po të shikonit reagimin e fundit, pra takimin e fundit që u bën në Bruksel për mbylljen e kapitujve, Bashkimi Evropian ishte i qartë. Bashkimi Evropian doli pro qytetarëve shqiptar, i vendosi shumë mirë kufit e Bashkimit Evropian se çfarë do thotë integrim, do thotë të respektosh natyrën, do thotë të respektosh ligjin, të ndërtosh një sistem drejtësie, madje edhe me një letër që ne kemi çuar akademikët shqiptar, studiuesit, inovatorët jashtë në diasporë, për vendosjen e arsimit, shkencës, inovacionit dhe kapitalit njerëzor si fokus të Shqipërisë ose të ndryshimeve, Bashkimi Evropian doli me një përgjigje shumë pozitive dhe e mbështet. Pra, unë besoj që fryma europiane ekziston, ne kemi sot një po, ajo që evidentohet sot, kemi një limitim, pra një kufizim të kryeministrit në arenën ndërkombëtare, jo vetëm në vend, pra që qytetarët po ja nuk e duan më, po e tregojnë shumë qartë klasë politike nuk i intereson më shqiptarëve, po e shikoni dhe Bashkimin Evropian, shikoni ndërkombëtarët të cilët e kanë kufizuar dhe limituar veprimet e kryeministrit, edhe jo më me gjuhë diplomatike, por me gjuhë të drejtë për drejtë. Pra kjo është një arritje shumë e madhe, është një arritje e kësaj proteste, e këtij reagimi qytetar, e bashkimit të gjitha forcave qytetare dhe unë besoj që ka ardhur koha të shohim drejt së ardhmes. Duhet kuptuar që e ardhmja ndërtohet me dije, e ardhmja ndërtohet me profesionalizëm. Ndërtohet me vizion, ndërtohet duke si thua, përcaktuar qartë ëndrrat që ke dhe se si arrihet të i realizosh të ëndrra. Dhe këtë mund ta japin përgjigje vetëm ose kryesisht njerëzit e profesionistë në të gjitha fushat, në juridik, në art, në kulturë, në arsim, e tjerë e tjerë, pasi kjo krijon edhe Shqipërinë e dijes, Shqipërinë që ne të gjithë duam të standardeve europiane. A mendoni se protesta mund të prodhojë ndryshim? E ka bërë ndryshimin. Çfarë ndryshimi ka bërë? Që ju, po nuk ka ndodhur kurrë më parë që një kryeministër të bëhet qesharak. Pra poston një kryeministër dhe gjithë shoqëria qesh. Ku e keni parë? Protesta po proteston për dorëheqjen e kryeministrit ndërkohë që ai nuk po e jep. Mendoni që do ta jap në ditët në vazhdim? Po, duhet kuptuar kryeministri dhe qeveria ka rënë, nuk ka më legjitimitet. Një shoqëri që tallet me një kryeministër do thotë që mund të mbaj karrigen, por nuk ka fuqinë më vepruese. Një kryeministër mund të mbaj karrigen, por ndërkohë që ndërkombëtarët e kufizojnë, do thotë që fjala e tij nuk vlen më. Pra, duhet kuptuar që kryeministri dhe qeveria kanë rënë. Ai që shoqëria duhet ndërtojë tani është vizioni drejt së ardhmes, se si ne duhet ndërtojmë shoqëri pa këtë klasë politike që sot e ka marrë peng vendin. Dhe kjo është forca më e madhe e kësaj proteste. Duhet kuptojmë që ndryshimet duan kohë, duan durim, duan qetësi, po luftohet kundrejt një klase që ka jo 36 vite, ka mbi 80 vite në pushtet, se është vazhdimësi e elitës komuniste, kanë kapur ngusht, pra kanë marrë peng shtetin, kanë marrë peng fuqinë ekonomike të shtetit, por fasada ka rënë dhe kjo është arritje shumë e madhe e një shteti. Pra në rast se një kryeministër që bën një postim dhe tallet gjithë shoqëria, duke filluar që nga i riu e reja e deri tek nëna, kur shikon që i vën kufi tashmë të qartë në arenën ndërkombëtare se çfarë ka bërë gabim dhe se ku duhet shkoj, pra nuk i ecën më fjala dhe propaganda që kishte ndërtuar, duhet kuptoni që legitimiteti ka rënë. Dhe pritet në kohën në vazhdim të ndërtohet një vizion i ri për shoqërinë shqiptare. Po opozitën aktuale, si po e shikoni? Them drejtën, unë nuk është se merrem me opozitën, është qëndrimin e saj. Ju duhet të kuptoni diçka, nëse do kishte patur opozit në Shqipëri, nuk do kishim pritur 2026 për të reaguar kaq shumë ditë, jo vetëm në shesh, po kudo në Shqipëri edhe në diasporë. Duhet të ketë patjetër reflektim nga gjithë krahët e politikës, në qoftë se duan ta kuptojnë që ndryshimi është i domosdoshëm dhe i nevojshëm, dhe sigurisht i ngelet qytetarëve për të vendosur se si duhet të ecin përpara. Mesazhi është i qartë për gjithë klasën politike, qoftë atë të re, qoftë atë të vjetër. Kërkohet një frymë e re, që është fryma e llogaridhënies, është fryma e përgjegjësisë, është fryma që politikani është shërbëtor dhe jo pengmarrës i shtetit, dhe në qoftë se dhe çdo kush, pra çdo parti apo çdo politikan që i përgjigjet kësaj fryme, do gjej vend në shoqëri dhe do promovohet dhe do mbështetet. Uroj që të ketë reagime që vinë në këtë frymë, një pjesë shoh që kanë reaguar, një pjesë jo, po sigurisht që koha do e tregojë. Ju keni qenë një nga zërat më kritik për sistemin arsimor në Shqipëri. Si e shikoni sot atë? Po, çdo gjë e keqe nga arsimi vjen. Pra një gazetar i mirë ndërtohet kur ka një arsim të mirë. Një mjek i mirë ndërtohet kur ka një arsim cilësor. Një mësues i mirë ndërtohet kur vendos kritere të forta dhe e mbështet formimin e tij apo të saj. Dhe prandaj ne jemi në këtë gjendje ku jemi sot. Ne kemi dhjetra mijëra jurist, por ndërkohë është shteti me probleme më të mëdha ligjore në Ballkan edhe në Europë. Dhe kjo është edhe për shkak të keq investimit në arsim. Pra gjitha parametrat ndërkombëtar tregojnë që Shqipëria është e fundit në arsimin para universitar, e fundit në shkencë, e fundit ndër të fundet në rajon edhe në Europë në inovacion dhe ndër të parët për largimin e trurit, pra të mendjes. Dhe kjo ishte për shembull dhe angazhimi që një pjesë e jona e diasporës të studiuesve në diasporë, të inovatorëve, të akademikëve në diasporë, ju drejtuam në radhë të parë një letër shoqërisë që ndryshimi duhet vi duke vënë fokusin tek arsimi, kërkimi shkencor dhe inovacioni. Së fundi i çuam dhe një letër Bashkimit Evropian që integrimi i Shqipërisë në BE. të fokusohet gjithashtu edhe në këto linja dhe të ndërtimi i kapitalit njerëzor që ne kemi jashtëzakonisht shumë mangësi, pra janë mbi 2 deri në 4 milion shqiptarë të larguar nga projeksione ndryshme, sepse nuk është vetëm shqiptari që largohet fizikisht, po edhe ata që duhet ishin në Shqipëri nëse do kishim një rritje natyrore. Dhe ka dhe një përgjigje pozitive të Bashkimit Evropian në këtë frymë të mbështetjes së Shqipërisë. Prandaj besoj që gjithë fokusi duhet të qëndrojë në e të ardhme, sigurisht në shtetin ligjor, por kjo duhet të ndërtohet edhe me një arsim cilësor. Ju keni parë edhe skandalet e fundit që kemi nxjerrë që për shembull në Universitetin e Tiranës, studiuesit e rinj, pra doktorantët, publikojnë me numër ID, dhe në asnjë vend botës nuk fshihet një arritje sikurse është doktoratura, përveç se në Shqipëri, dhe arsyeja është sepse nëse shikon ato numrat e ID-s, janë fëmijët e rektorit të Universitetit të Tiranës, fëmijët e Ulsi Manjës, janë zëvendës ministre e drejtësisë, ka prokuror aty, etj etj, pra fshehin shkatrimin e arsimit dhe ka marrjen peng të zhvillimit shkencës. Po pse kjo është e rëndësishme? Duhet kuptojmë që në qoftë se universiteti ka një profesor me arritje ndërkombëtare, ai apo ajo profesoresh mund të thithi grante kërkimore, mund të ndërtoj biznese inovative, pra në qoftë se hedh 1 euro, merr 5 euro në shkëmbim. Ndërkohë që në arsimin me mënyrën se si ne i kemi ndërtuar universitetet, ne vetëm konsumojmë paranë publike dhe nuk ndërtojmë ekonomi të re, nuk ndërtojmë kulturë, art, arsim dhe për rrjedhojë nuk ndërtojmë, si thua, zhvillim ekonomik dhe standardet që i kërkojnë shoqërisë për të shkuar drejt Bashkimit Evropian. A ka analfabet funksional në parlament? Është e dokumentuar, pra ne Kush janë ato? Jemi parlamenti me më shumë analfabet funksional, por që kanë më shumë grada shkencore. Ne kemi parë Taulant Balla që ka kopjuar doktoraturën, ne kemi parë Ulsi Manja që ka kopjuar doktoraturën. Kemi kryetarin e parlamentit i cili sipas dokumentarëve që janë publikuar mund të mos ketë edhe diplomën e universitetit. Pra kemi shumë të tillë dhe gjithë shkatrimi i dijes, i arsimit, i mundësisë të zhvillimit të vendit ka ardhur pikërisht nga kjo. Ju pse kryeministri i vendit paguan arkitekt huaj? E paguan sepse pretendon që ata kanë dijen. Pse nuk e investon këtë dijen dhe ta ndërtojnë në Shqipëri? Pra kjo është mënyra se si ecën bota, ecën përmes zhvillimit dhe ndërtimit të kapaciteteve të vendit vet dhe më pas i jep prioritet si thua kapaciteteve të huaja. Kurse ne ecim mbrapsh, a thua që ne jemi të pushtuar si shtet dhe nuk jemi një shtet i lirë, një shtet demokratik dhe një shtet që në bazë do të ketë qytetarin që paguan taksa dhe i duhet shërbyer në radhë parë atij. Shqipëria po përballet me emigrimin e të rinjve dhe të profesionistëve. A është sistemi arsimor një nga arsyet kryesore që shumë të rinj po largohen? Pa tjetër, dhe këtë nuk e them unë, e thonë shumë raporte. Po t'i pyesësh shumë të rinj edhe raportet tregojnë që një nga arsyet pse të rinj largohen është mungesa e arsimit, mungesa e perspektivës. Sikurse e thash, në qoftë se ne marrim projeksionet ku përfshim edhe përqindjen e rritjes natyrore që duhet kishte Shqipëria që nga viti 1989, bëhet fjalë për mbi 4.4 milion, mbi 4 milion shqiptarë që duhet ishin më shumë në Shqipëri. Pra, kjo do thotë që ne po shkojmë drejt një genocidi të bërë nga një klasë politike që duhet ishte shqiptare, pasi ka emra shqiptar, por gjithë politikat e veta i ka anti-shqiptare. Dhe të rinj besoj për këtë janë ngritur në protestë dhe që i dhanë një mësim shumë të mirë shoqërisë. Janë një brez që kanë dalë jashtë Shqipërisë që të vegjël, e kanë prekur realitetin europian, ndërkombëtar, shumë të rinj, shumë të rinj në moshë dhe rrjedhimisht duan që edhe në vendin e vet kenë njëjtën standarde. Nuk mund të jetosh në një vend ku nuk e siguritet cilësia e mësuesit që të vjen në shkollë, tek mjeku që të trajton, apo te juristi që të shërben për problemet ligjore që mund të kesh. Edhe kjo është ajo mënyra se si ne duhet ta shohim shoqërinë përpara. Dhe këtë besoj që kjo mund të arrihet pikërisht përmes fokusit në arsim. Kjo dhe fokusi në arsim do thotë të rikonceptosh arsimin para universitar, të rikonceptosh universitetet,. Të ndërtosh shkollat profesionale, të cilat gjithashtu janë të shkatërruara dhe duhet ishin një fuqi shumë e madhe e vendit tonë, dhe t'i japësh të rinjve një perspektivë të re, pra atë që e shohin në Bashkimin Evropian, ta kenë edhe në Shqipëri. Pra, në vend që t'i çosh një hajdut intelektual në auditor, t'i çosh një studiues të ri të re të formuar jashtë vendit. Dhe në këtë mënyrë dhe i riu e reja stimulohet, motivohet dhe bëhet pjesë e një sistemi që prodhon vlera dhe jo vlerëson antivlerën si vlerë. Taulant, falenderoj. Ishte kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi. Kënaqësi ime. Faleminderit. Tani në lidhje direkte jemi me deputetin e Lëvizjes Bashkë, Redi Muça. Redi, përshëndetje dhe faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit për mundësinë. Seanca e sotme parlamentare u zhvillua mes tensionesh, me opozitën që bllokoi foltoren dhe mazhorancën që miratoi e vetme disa projektligje projektligje të rëndësishme. Po, Cili ishte qëndrimi i partisë suaj gjatë kësaj seance? Në fakt kjo ishte një seancë mjaft e rëndësishme sepse do diskutoheshin projektrezolutat për institucionet e sistemit të drejtësisë. Për më tepër ishte një listë e gjatë projektligjesh, disa prej të cilave janë shumë të dëmshme për për vendin tonë. Dhe për fat keq, si me thënë, prania e Partisë Demokratike në sallë bëri që edhe kjo seancë të shtyhej mes zhurmave, të sharave, pa një ndonjë përmbajtje, pa ndonjë debat përmbajtësor, do të them, dhe eventualisht pra të shkonte drejt mbylljes pa na dhënë mundësinë që të diskutonim gjithë këto projektligje, siç e përmenda pak më parë, dhe që të të mbanim qëndrimet tona përmes forcës së argumentit dhe jo argumentit të forcës, po them. Dhe siç ndodh shpesh kur Partia Demokratike zgjedh të vijë në seancë, seanca, siç thashë pra, u mbyll para kohe dhe shkoi direkt për në, në proces votimi. A, dhe një gjë tjetër e rëndësishme që që u votua për turpin e këtij parlamenti sot ishte dhe vlera prej 4.3 milion euro që dolën nga fondet rezervë për t'i shkuar koncertit antiprotest të Kanye Westit. Mm -hmm. Ndërkohë që brenda kuvendit zhvillohet seanca, jashtë qytetarët protestonin kundër disa prej normave të qeverisë. A mendoni se është normale që parlamenti të vijojë punimet pa marrë në konsideratë këtë reagim qytetar? Në fakt, si unë, që jam deputet i Lëvizjes Bashkë, ashtu edhe deputetë tjerë të, të opozitës, kanë depozituar në kuvend kërkesën për shqyrtimin e disa projektligjeve që kanë të bëjnë me, me shfuqizimin e e ligjeve që kanë qenë jashtëzakonisht shumë të dëmshme për vendin tonë dhe që në fund të ditës i shfuqizimi i tyre janë kërkesa si të protestuesve që sot janë në ditën e 54 të protestës, ashtu edhe të partnerëve tanë ndërkombëtarë dhe jam duke folur sigurisht për ligjin për investime strategjike, për ndryshimet që janë bërë ligjit për zonat e mbrojtura ose ligji famkeq 21-24, për paketën e maleve, për ligjin e trashëgimisë kulturore, që përderisa edhe formalisht janë depozituar në kuvend për t'u shqyrtuar shfuqizimi i tyre, fakti që me sa duket po shkohet drejt mbylljes së këtij sesioni parlamentar pa i marrë në konsideratë, do të thotë se uh, situata është tejet anormale. Pra, diçka që po ndodh si brenda parlamentit është tejet anormale, ndërkohë që ajo që ndodh jashtë në fakt është është tejet legjitime do ta quaja, sepse Çdo qytetar ka të drejtën e tij kushtetuese për të protestuar me format e veta, qofshin ato simbolike ose qofshin thjesht edhe në protestë paqësore kundër kundër dëmit të madh që po i bën vendit kjo qeveri. Dhe dhe për rrjedhojë do thoja që në fakt ka qenë shproporcionale si çdo herë tjetër dhuna që është ushtruar nga nga policia. Unë aktualisht ndodhem mu para komisariatit numër 1, ku janë të arrestuar mhm. një numër i madh aktivistësh, rreth 12-15 aktivistë, djem dhe vajza, që pata mundësinë të hyja brenda dhe t'i takoja, të diskutoja me ta për gjendjen e tyre. Disa prej tyre më dëshmuan që ndaj tyre është ushtruar dhunë. Një vajzë më tha që një efektive e policisë po i bënte presion të vazhdueshëm që të fshinte një video që kishte në telefonin e saj. Dhe aty në praninë edhe të oficerëve të policisë i thashë se është e drejta e saj legjitime që të mos fshijë asnjë prej videove dhe në qoftë se uh, oficerja e policisë e ka bërë një gjë të tillë është ajo në shkelje të ligjit dhe uh, do duhet ta padiste në qoftë se e ka këtë vullnet uh, vajza që është protestuese pra. Kështu që dua të them një sërë problematikash që shkojnë edhe drejt shkeljes së ligjit, por nga ana e policisë dhe pas pak nga ana e protestuesve që mm -hmm. edhe sot me sa kam parë kanë qenë thjesht uh, paqësorë dhe okay, detyrimisht uh, në të drejtën e tyre për të përdorur simbolikën e gjuajtjes me vezë ndaj disa mm -hmm. deputetëve, do të thoja kolegëve të mi që janë aty në sallë, që nuk janë aspak të denjë për të qenë brenda Kuvendit të Shqipërisë. A do kërkoni hetim dhe përgjegjësi ndaj policisë së shtetit? Ndaj dhunës së krijuar? Shiko, në fakt unë e nxita edhe protestuesen në fjalë që ishte arrestuar, që të bënte padi, bënte kallëzim penal, në qoftë se e sheh të arsyeshme dhe kushdo, ftoj këdo nga protestuesit sot që, që e kanë përjetuar, le të themi, momente dhune apo momente që ata vetë i konsiderojnë se është shkuar përtej asaj që përcakton ligji, që të gjithë të bëjnë kallëzime penale për për keqtrajtim ose çdo problematikë tjetër të cilën kanë hasur. A ekzistojnë ende hapësira për dialog mes uh, mazhorancës dhe opozitës apo palët janë futur në një konflikt të përhershëm? Shiko, sinqerisht mua ky konflikti mes uh, Partisë uh, Demokratike dhe Partisë Socialiste që kur se kam nisur punën në kuvend në shtator të vitit të shkuar, më është dukur tejet fiktive, një lloj kështu zënke për hir të performancës për të thënë që ë uh, si thua jemi më radikal se se ç'mund të jenë të tjerë, po thashë dhe, dhe në pak më parë që për mua gjithmonë argumenti më i fortë është një argument i cili e demaskon keqqeverisjen, e cila e vë përpara përgjegjësisë përmes fjalës dhe përmes votës, pa dyshim. Dhe çdo bllokim që i bëhet institucionit të kuvendit, që edhe nga vetë emri është një institucion që i mbledh përfaqësuesit e popullit për të kuvenduar, pra për të diskutuar, për të folur, për të mbajtur qëndrime. Çdo bllokim pra i këtij institucioni për mendimin tim nuk është radikal, në fakt i shkon për shtat partisë në pushtet Partisë Socialiste, e cila shumë prej, siç thashë dhe sot, ligjeve problematike që nga paratë që dalin nga fondet rezervë për të shkuar koncerteve antiprotest, që nga ligji për turizmin që do të t'ia kalojë kompetencat e administrimit uh, Këshillit të Ministrave dhe Edi Ramës, që nga plot ligje të tjera problematike, uh, të kalojnë pa, pa debat, pa diskutime, diskutime të cilat do t'i shërbenin publikut, do ta informonin publikut, do, do qartësonin qëndrimet e tyre, dhe thjesht të shkohet pra për për votim ku dihet që numrat e votave i ka i ka Partia Socialiste. Mua sinqerisht kjo nuk më duket një qasje jo jo vetëm konstruktive, po as një qasje e duhur opozitarizmi. Më duket thjesht zhurmë që lehtëson jetën ë uh, le themi zullumeve që është duke bërë Partia Socialiste në pushtet. Mm -hmm. Opozita akuzon mazhorancën se po miraton ligj pa konsumim dhe pa dëgjuar grupet e interesit. Cilat janë ligjet që sipas jush kërkojnë një debat më të gjerë publik? Po, për të qenë i sinqertë, thuajse të gjitha ligjet që kanë kaluar edhe nëpër komisione, edhe në procesin e diskutimeve publike, por edhe në seancë plenare, problematika thua e përhershme ka qenë pikërisht shpejtësia me të cilën janë kaluar, pa pa u bërë konsultimet e duhura me grupet e interesit, pa u shqyrtuar zbatueshmëria e tyre, pa u marrë konsideratë edhe pasojat potenciale që mund të kenë ndaj grupimeve të ndryshme sociale. Gjithë këtë në fakt partia në pushtet e ka justifikuar duke thënë se kemi trenin për Bashkimin Evropian që duhet ta kapim sa më parë dhe prandaj nuk ka kohë këtu për diskutime të, të zgjatura, por në fakt është thjesht për mendimin tim një justifikim për t'i kaluar ligjet pa debat, sepse kur vjen puna për shembull, siç thashë pak më parë, te një kërkesë eksplicite e komisioneres për zgjerimin, Marta Kosit, që një kërkesë ia ka drejtuar Edi Ramës dhe në fakt qeverisë së Edi Ramës që në dhjetor të 2025-ës, por që e përmendi edhe në konferencën për shtyp që bënë para rreth një jave. Pra, që shfuqizimi i ligjit i amendimeve që janë bërë në zonat e mbrojtura, pra ligjit 21-2024, këtë ligj Edhe siç thashë që e kemi propozuar për shfuqizim ne deputetët e opozitës, mazhoranca zgjedh të mos e sjellë në seancë plenare. Pra për këtë nuk ka nxitim, nuk është treni i BE-së në këtë rast që që duhet të nisë. Ndërkohë që gjithë ligjet e tjera, ligje problematike të cilat janë në dëm të, të shqiptarëve kanë kaluar pa ndonjë konsultim, që nga po them, që nga ligji i porteve deri tek ligji i ndryshimeve të turizmit që, që kaloi sot në seancë plenare, pa diskutim fare. A mendoni se protestat qytetare do të kenë kthesë në, shtrat, në shtator? Unë në fakt kam një shpresë optimizmi që në shtator edhe me kthimin e studentëve në Tiranë, edhe me uh, si të them ringjalljen e nervit të protestës, edhe me bashkimin që shpresoj shumë se do të vijë nga shqiptarët që jetojnë në diasporë, siç ka ndodhur gjatë muajit qershor, do të kemi të bëjmë me një ringjallje të protestës, për arsyen e thjeshtë, madje unë gjej rastin të bëj thirrje gjithë protestuesve brenda dhe jashtë Shqipërisë që të që të bashkohen në shtator sepse deri në këtë moment që flasim partia në pushtet, Partia Socialiste ka qenë e paaftë për të dhënë një përgjigje politike ndaj protestuesve dhe uh, është kufizuar vetëm tek sulmi që u ka bërë personalisht disa prej prej uh, protestuesve duke i marrë me radhë, por edhe uh, duke uh, pra në një farë mënyre uh, duke mos dhënë dot një përgjigje dhe duke u përpjekur që ta delegjitimojë protestën nisur nga numrat. Kështu që përderisa çështja është se numrat kanë rënë disi tani gjatë periudhës së korrikut dhe ndoshta edhe gjatë gushtit. Unë bëj thirrje të gjithë protestuesve që të rikthehen në shesh fuqimisht në shtator, që t'u tregojnë këtyre që janë në qeveri që derisa është çështje numrash, atëherë numrat do të do të rikthehen ato që ishin në mesin e qershorit. Në, në këtë klimë të tensionuar politike, cili është mesazhi juaj për qytetarët që protestojnë jashtë kuvendit? Mesazhi im është që të gjithë ju që po protestoni, po na bëni krenar, që të jemi shqiptarë, po japim një shembull demokracie, reagimi mbarë Evropës dhe mbarë botës, e gjithë bota i ka kthyer sytë nga ne. Tashmë jo thjesht për shkak se në projektin e Zvërnecit është përfshirë Donald Trumpi, jo vetëm se kemi të bëjmë me një habitat flamingosh, por se protesta prej 54 ditësh që vazhdon në shesh është një protestë kundër një sistemi të korruptuar dhe për t'i hapur rrugën pikërisht thirrjes për një Shqipëri të re, një Shqipëri pa korrupsion, pa politikanë të cilët janë aty duke shkelur ligjin, duke anashkaluar gjitha procedurat që kërkon ligji dhe duke avantazhuar një grusht oligarkësh pranë tyre, duke mundësuar pastrimin e parave të trafikantëve të drogës, duke u përpjekur që të ndërhyjnë në sistemin e drejtësisë, pra gjitha gjitha këto që kemi përjetuar në këto 35 vjet që me ndryshimin e regjimit të shkuar, u ka ardhur fundi dhe këtë e kanë shprehur dhe shprehin për ditë protestuesit që dalin në shesh dhe protestojnë, qoftë para parlamentit, para kuvendit, qoftë edhe para godinës së kryeministrisë çdo mbasdite, kështu që bëj thirrje që kushdo që ka mundësinë që të jetë i pranishëm në protestë, të vijë të bëjë protestë, sepse ky është momenti ku të gjithë po japin shpresë njëri tjetrit, ku siç thashë edhe një herë jemi krenarë për njëri tjetrin, që jemi shqiptarë dhe që po dëshmojmë se si protestohet dhe se si ngrihet zëri për të drejta dhe për të për të ndërtuar një një shoqëri të re. Zoti Muça, të falenderoj. Faleminderit juve për mundësinë. Kështu i erdhi fundi këtij programi, faleminderit që na keni ndjekur deri më tani dhe shumë faleminderit për mbështetjen. Mirupafshim. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.